Të dashur opozitarë qëndrestarë të sinqertë, mos thoni se kemi harruar kur në parlament me të dyja duart është votuar pikërisht ky kod zgjedhor, reforma territoriale, sistemi proporcional rajonal, ka ndryshuar kushtetutën, mos harroni 21 prillin e 2008-ës, ku u vendos me ligj që shefi bën listën e partisë, sigurisht të tij. Pra, kur nuk e kapët Gaz Bardhin dhe Ervin Salianjin me shkopin e tij, ta përzinit nga oborri i PD-së dhe t'i jepnit një mesazh gjithë lapangjosëve, që këtu nuk talleni dot me ne qëndrestarët e sinqertë nëse ju në zyra bëni qejf, tashmë lotët nuk i vlejnë askujt. Ata janë përsëri atje dhe përsëri do të bëjnë pazaret e radhës pikërisht mbi vuajtjet e shqiptarëve. Fatalitet i ndërtuar dhe votuar me sinqeritet.